السلام عليكم دكتور. عليكم السلام ورحمة الله. Takomni problem. Po, në një jeni pikrish në emisionin që e bartë këtë emër, po? Vavej i gruës ma ka marrë gruën. Me 4 fëmijë. Po? Edhe e ka qënë vitër, edhe e ka martu. E ka martu. One pëm vendos një pitë ti. Me vro, unë e vrojt gruës. Po? Gjali ti, këm vendës, mi amit gjalin. Për fararësia se ajë ma ka martu gruën me 4 fëmijë, zvicër. Me një etipian. Unë e më shlimon. 4 fëmijë kam. Mi ka morë edhe fëmijën. Unë e zdi shka e bo. A janë ku dikon, la? Je ma ku në gjyqë. Po? Në gjyqë, po mund ka thonë që e ka bo vesë për letra. Po kjo jetën haleme atë sërqin. Unë i këmë thonë edhe vloti, thash, unë me ty si vëllë që dur, kjo e ko vesë një vloj e ko. Kjo e janë tri motra, kjo më su me motra të i shqitë. Me pare. Edhe gruën të jam e ka shqit me pare. Një bo letrat. Oni këmë thonë që gruës ki pranu. Pa vohë ka thonë. Ta shumë e këmë javit vohë të njëtit. Djonit ti këmë javit. Aha. A që një jam në njëtën e ato. Gjësësi që është gjuna dhe tash ne do shqelojmë këtë... Sa vjet i ko djonit ti. Jo të me mytë, se kur ka gjithën ato, po, gjoni ti. Thjeshtë, po kuptohet qëllimi, dhe kjo natyrisht është në kundërshtim me qëfar do logike, sepse ai nuk ka far faj dhe jo me vrasje zgjidhen problemet. Por unë një pyetje kam për ty, vëlla, nderuam. Pse, në qëfar moshe i ke fëmijët e tu, pse ata nuk reagojnë? Gjallin e kam 24 vjeç. Po kjo martu që 8 vjet. Po gjallin se ka dit. Se me kanë në renona, me qëta adaptuhet. Në regull, do të meni shtjelimin e këti problemi dhe udhëzimin tonë. Mone e kom vendos pas shafzotin si kom li, edhe kom e dit. Mos... Para mytë nuk e do, mi akoll barkin. Zbon, ashtu mos u beto, lajem, mbaje vetën... Jo, pun ka mos fun hëllq. Mbaje vetën se nuk bënd dve prohet, kështu. Jo, se më mdoj mu me 4 fëmijë, 8 vjetë të vujt. E me martu me Krister, me Egyptian, me mord 100 njera. Ku e nonë nga tobe? Unë nuk po dua të arsujetoj, as pak atë veprim, ajë veprim është shumë i marë, është shumë i keqë, është shumë... Ure, i të jështë ashtaj, unë i këmë fonë edhe në shpiti. Jëmë konë, i këmë fonë këmë atako zemën, në barët. Unë e së një asë për hismet, asë për minjet. Unë këmë fonë që kam kiboti mu, shite e gruën tëne. Unë i shën tash me konë murë me mu. Që të me konë mirë me mu, e këqyru më në drisë. Pra këtu ka diçka që ndoshta kjo faj mund të rishikohet dhe nuk do të kësha amnestuar krejtësisht edhe vetë këtë grua, sepse kja ka mund të reagoj në ndonje prej fazave, qoftë këtu kur ka qenë duke i regulluar letat, qoftë edhe kur ka shkuar atje të ankohet, gjithë kun aqë me te për nëse është në ndonje vend të zhvilluar, ta thretë policinë, nuk e di gjuhën. Ska lidhje, ata e gjenë për këthyjusin dhe ti, ankohës se vëllaj, dhunë shumë të ka sjellë nga Kosova, ta zëmë në Gjermani dhe aty po dëshirajnë të me martoj me një njeri. E tashmë, këta 4 fëmijët e tash, njëri prej tyre më nuk është 16 vjeqar, por është 24 vjeqar, pse kë nuk reagon? Pra këto janë shumë pikpyetje që unë i kam në vetë vete. Dhe qëfar po dua të themë? Po dua të shkoqisim
problemi ku ekziston, e jo të bëhet akumulimi i mbledhjes në një person i cili padyshim që është fajtor, por pjesëmarrës në atë faj janë edhe të tjerët. E mbi gjitha, pse të mos shikohet se çfarë ka qenë pozita juaj, çfarë ka qenë roli juaj në familje, pse ai ta bën një veprim të tillë, pse me aq lehtësi ta merr gruan tënde, ndonsa ai është vëlla i saj, pse ai me aq lehtësi ta merr gruan dhe ti një ditë prej ditëve ta shohësh se ajo ka ikur, ka shkuar diku tjetër, nuk lajmërohet dhe kjo ka ndodhur që 8 vite. Aq më tepër, unë kur përmenda dhe bëra pyetje, pse ai jeni ankuar diku, me shumë lehtësi thatë se gjyqi më është përgjigjur se ai e ka bërë atë vetëm për letra. Nëse është kështu që shtoni ju, kjo është jashtëzakonisht fatale, sepse gjykata nuk është çështja e saj të përshkruaj qëllimin pse e ka bërë ai. Madje në gjykatë të thuhet martesë për letra, kjo është vetë krim. Ata nuk do të legjitimojnë martesën me letra dhe pa letra, për letra ose për aventur ose martesë serioze. Ata duhet të njohin se ka ndodhur apo nuk ka ndodhur martesa, dhe thjesht pse të mos iniciohet se tashmë jemi shtet dhe kemi të drejtë ta bëjmë një gjë të tillë as më tepër me një shtet tjetër që na ka njoftuar për shtet. Dhe të kërkohet ekstradimi asaj gruaje, sepse ajo ka bërë një ikje pa bërë shkputje të bashkëshortësisë. Ajo ka 4 fëmijë, këta 4 fëmijë janë të këti babaj, nuk janë të burit të nënës. Por, në bi gjithë këtë elaborim që nuk do të nalënë të qetë, edhe të ashtjelojmë ndoshta, edhe të ashpomëngutit të them këtë tjetërin para se këtë të ashtjelojmë dhe më tepër, fjallori i juaj që bëtë pytje, i cili e kuptoj dhe solidarizohem me ty, që është fjalori i ngarkesës dhe i hidhrimit, i durimit 8 vjeçar, por kur përmendni në një vrasjen, pra vrasja është krim, dhe krimi që ka bërë ai person nuk duhet ta zgjidhni edhe ju me krim tjetër ose me krim edhe më të madh. Dhe e dyta, dua t'ja vras nipin. Pra, ta vras një njeri të njom, të pafajshëm, që ai nuk bartë përgjësit as të babajt e vetë e lërë me të gjyshit. Për çfarë arsye kjo të ndodhë? A është më tepër kur ju bëni paraqitje pra publiki kështu që do të ishte shumë në regull që ju të mos e bënit këtë veprim, të ndërhyjnë dikush dhe të mos e bënit këtë veprim. Natyrisht unë nuk di identitetin dhe unë nuk jam organ që do të bëjnë një gjithë të tilë, por betimi në emër të Zotit dhe se je musliman dhe ti i ri mbas fjales, atër unë ty si musliman po të drejtohëm pra me fjallin Allahot. Kush vran një njeri të pafajshëm është si kur ti vran të gjithë njerëzit. Pse ja dëshiron vetës epitetin e katilit vrasësit në vend se ta kesh epitetin e personit ndaj cilit është ushtruar padrejtësi. Dhe nëse ndaj te është ushtruar padrejtësi, është bërë zullum, sikur që kjo është duke ndodhur dhe në këtë mas gjithë njën bas për shkrimit tën, atëherë ti në dynjat do të kesh shumë vështirë ta ka përdish këtë, por wallahi dhe billahi në ahiret për ty do tjetë shumë më mirë, sepse si musliman ti beson ahireti dhe e din se kemi për të rinjallë, dhe njerëzit që të kanë bërë zullum, o do t'i japin sevapet e tyre gjitha, o ti do t'i japë shkarkosh gjunahët e tua dhe ata në një mënyrë do të përgjigjen, do të përgjigjen dhe shtrejnë do të përgjigjen në ahiret. Në vend se ti të përfitosh në këtë mënyrë, ti në ahiret do të dalësh para Allahut si vrasës. Ky ka bërë krim, por edhe ti ke bërë krim. Çfarë fajt të ka ai fëmijë? Çfarë fajt të ka dhe babaja ati i fëmije, pra që është djali i mikut? Çfarë fajt të kanë rrethi? Pse kjo të bëhet me atë mentalitetin që ai që më ka bërë padrejsi, për të shpaguar unë duhet të marr hak në njërin prej antarëve të familjes? Deri kur do tjetë kjo logikë të këni? Unë nëse
kanë pësuar krim, pra kanë një të vrarë në familje në mënyrë të pafajshme nga një person. Sigurisht, sigurisht që nëse ai e ka bërë një akt të tillë, unë për familjarin tim nga dashuria që kam për te dhe respekti që kam, nuk dua t'ja shoh syt atij tjetrit, vrasësit, dorasit. Nuk dua që të kem kur far kontakti me te. Do të dua që ta ketë ai dënimin më të dhimbshëm të mundshëm. Por çfarë faji më ka djali i tij? Çfarë faji më ka vëllai i tij? Çfarë faji më ka babai i tij? Përveç nëse edhe ata janë inkriminuar duke i ndihmuar ati, duke i abler armën, duke e nëzitur, duke bashkëpunuar në vrasit, duke bërë aktin në mënyrë të përbashkët, këto janë të gjitha që ndryshojmë. Me gjithat, edhe në këtë rast, edhe po të ishte vetë personi, edhe po të kishte bërë vrasje, atë dënimi nuk merret ligjin në dorë të njerëzve. Dhe ata vetë të ekzekutojnë dënime. Kjo nuk lypet as me fe, as me asgjë tjetër. As me ligjë. Pra du ti besohet organet të rendit, drejtësis, ajo që është, ashtu që është. E jo, ne të bëhemi ligji dhe ne të bëhemi hetuesia dhe ne të bëhemi pastaj ekzekutorët e dënimit e gjykatës dhe gjithçka tjetër. Sepse në atë rast ne do të kemë edhe në këtë botë një trajtim vrasës, pra ti përfundon në burg, në vend se ti të orvatësh të gjesh mundësi se si ta kthesh gruan dhe fëmijët e tu, këtu, dhe të kërkosh prej organ të rend këtu në vend që ata të ndihmojnë përmjet Ministrisë së Brendshme fillimisht, Ministrisë së Drejtësisë dhe Ministrisë së Jashtme, ekstradimin e tyre, kthimin e tyre, ose bashkimin e juaj me ta, në vend se ti ta kthesh bashkërsinë dhe ti kthesh fëmijët e tu, ti tash dëshiron të largosh që ata dhe kur të vinë në Kosovë, ti nuk je më këtu, sepse ti do të jesh vrasës, madje i një fëmije që dënimi për këtë do të jetë edhe më i madh. Dhe ti do të avuash këtë pjesë të jetës tënde në burg, i keq para njerëzve, edhe i keq para Allahut në këtë botë dhe në ditën e gjykimit.